E tani të dashur, me që do të realizojmë një bisedë në cilën do të prezentojmë një yll në Austri, por unë them edhe në Kosovë, sepse mbi gjitha ajo është shqiptar nga Kosova. Është fjala për Gjani Halilin, i cili është njëri prej fëmijëve që ndoshta është më së shumti angazhuar në fushën e modelizmit, reklamave, gjërave të cilat lidhen me botën e tij të bukur fëminore. Dhe ne kemi kënaqësi që sot në një lidhje të drejtpërdrejtë nga Austria do të kemi Agnesa Halilin dhe nonën e Gjanit, pra dhe Gjanin i cili po na dëgjon me shumë vëmendje. Përshëndetje Gjani! Përshëndetje! E pse je kaq i mirë ti? Agnesa, po mendoja shumë mënyra si të fillonim këtë bisedë, si të qasem me Gjanit, por më pas ma letove shumë kur më the që Gjani se ka ma probleme me media, me kamera, me televizionet, sepse është mësuar me to. Absolut, Gjani është një fëmijë shumë i shkapë edhe e donë shumë kamerën edhe nuk e ka fare problem me komunikum me kamerë. Gjani, qka të pëlqen mos shumë ti te kamera? Më po reklama. Ok. Atëherë Agnesa, kur ka fillu Gjani me u marë për herë të parë pra me modele? Me Gjanin edhe, qysh edhe ma herët, gjithmonë ka pas shumë dëshirë kamerën edhe fotografinë, edhe me një ku vendosëm me marë me një projekt pjesë, me një projekt humanitar, ku ato të pollat në atë projekt janë dërgu për fëmijët e sëmur me kancer. Do me thonë ka qenë një projekt humanitar që ato të holla janë dërgu për fëmijët me kancer. Edhe prej atyhit agjensionet shumë ndryshme, regjizorët ndryshme, e pan talentin e Gjanit, edhe kemi pas pasaj ftesat ndoja prej agjensioneve tjera ku kërkojshin që ky mu lajmru në për agjensione dhe me marë pjesë në për reklama, marketinget, ndryshme, e kështu me radhë. Gjani, cilat reklamat pëlqejnë më shumë ti kur i bën? Ato për çokoladat, ato për lodrat, apo ato për veshje? Cilat ti pëlqejnë më shumë? Ku kënaqet më shumë, Gjani? Me çokoladat. Mire ke, ke të drejt. A hanë shumë qokolada? Po. Ostion. E keni shumë që që ndresa i donë qokolada të shumë, Gjani? Gjani nuk e ka absolut problem me hi në rolin e atësaj pozitët që kë duhet me krya të dëtyr. Në fakt nuk duhet me krya të dëtyr, po është pjesë e punës tina që kë e realizon. Edhe nuk e ka absolut problem qëfar do loj rolit që këtina i ofrohat, kjo e bon me shumë knatësi. Të ljumë, Gjani, të ljumë. Agnesa, sa është sfiduese për ju, një kosisht edhe për Gjani, në gjithë kjo punë pra? Po të marë për asysh se Gjani është një fëmijë që shkon edhe në shkollë, dhe më thonë ka dhe angazhime tjera, është një nxënës i shkollës, kuptohet, unë e kam edhe një fëmijë tjetër, do më thoni kam dy fëmijë, jam bashkëshorte, punaj, gjitha këto nuk janë, do më thoni që na veç vrapojna mas një marketingut ose mas një reklamës, po koha e organizune mirë dhe aranjimi kohës i mundëson gjitha këto mi përbalu me një sukses shumë të mirë. Edhe dëshira dhe vullneti madhë, sidomos dëshira e fëmijës tonë kur e shetë që fëmija e të lullëzon në atë rol, do me thonë, e bon me një përkushtim shumë të madhë atërë dhe edhe ti si prind e bon me shumë knatësi atë detyrë që të ofrohat. Gjani, lodhësh do njerë, po besoj që lodhësh si krejt njerës e tjerë, po a ka pasë do një ditë kër i ke tha mamit, sot s'pë du me shku në gjirime, pë du me lu futbolë? Jo. Ka që përkushtu mjeti për marketing, për modelin? Për që e shumë do më tonë? Ka përkushtu mjeti është shqip. Ok, Gjani, qëka të përqenë më shumë ti kur të bëni video, kur të bëni reklama? Qëka kënoa që është ti më shumë ti atë? Kur të bëna videon, edhe kur të kena pauzën.
Të lumë, Gjani. Tregoma, ke bo shumë shok e shoqe tash, me që e bo i famshëm, famous, ashtu? Ju. E pse ju, Gjani? Zdive. Okej. Agnes, po du me undale dhe njerë të këpytja që i bëra Gjanit. Jo gjithmonë jemi ne të rriturit e lera më fëmije të disponuar që të shkojmë të krymë një punë, një obligim të cilin e kemi. Si a del të bindur Gjani në ato momente kur a i ka një kontratë në shkruar me një kompani dhe duhet pa tjetër që tjetë në një set gjirime e gjitha këto? Ka momente kur a i sigurisht ndjet i lodhur, jo shumë i disponuar, si reagoni ju? Se e përket disponimit, thonë drejtën Gjani gjithmonë e ka atë disponimin me dollë para kamerave dhe me mi bo ato gjeset e veta ku kur shumë pa qef me qenë në qendrë të vëmendjes, se është një më e vogë në shpi edhe ka gjithmonë atë qendrën e vëmendjes pak më të modhe se temi se tjirë, kështu që ky me padurim e presat atë moment, po sa i përket lodhjes kuptohet, ndoshta ndonjëherë na quhemi shumë herët kur kemi udhëtime jashtë vendit me shku deri në aeroporte, ku fëmijët tjerë janë atë kohë në gjumë ose ku fëmijët tjerë janë të lujtë me fëmijët tjerë për jashtë ose në aktivitete tjera, po gjithmonë ky e din që kjo është pjesë e jetës tina, do me thonë kjo është sikur kur shkon në trening futbol ose sikur kur merë pjesë në orë të mësimit gitarës, edhe kjo është pjesë e aktivitetit tina që kjo e përfundon me shumë dëshirë. Besa bes, jo shumë fëmije kanë këtë fatë me pas një sukses të madhe dhe me qenë para kamerave, para aparateve. Edhe kjo gjithmonë me atë përkushtim shumë të madhe dhe edhe ja prezenton mësuesës vetë, drejtoreshës, nxënësave tjerë, ku gjithë me të vërtet shumë e suportojnë. Një falënderim i madh shkollës dhe shkollës, edhe mësuesës, edhe familjarëve që na përkrahin. Ka ndodhur rast që ndoshta unë kam qenë edhe rast vdekje në Kosovë. Vajza motrës nuk ma kalon keq, kontrata ka qenë e përfundume që ky më shkon xhirime. Domethënë, krejt ajo pandimën e shumë personave nuk ishte me qenë edhe suksesi tina. Po kuptohet që ky, domethënë, rolin kryesor e ka Gjani, ky dëshira dhe vullneti tina është ajo krejt që ka na veç e suportojna edhe e mbështetim mentalisht. Pa tjetër. Agnesa, pjesëmarrja e Gjanit në këto reklama është një lloj suksesi në vetë, por ju cili e konsideroni suksesin më të madh të Gjanit në këtë lloj arti, po e them kështu? Gjani ka pas edhe ka shumë kontratat mëdhaja të ndryshme në Austri, me dyqane, me regjisor të ndryshme këtu, po suksesi më i madh ka qenë kur ka qenë dëpërtimi tina dhe jashtë vendit, do më thonë jashtë Austrisë, për shembull Gjermania, Italia, Hungaria. Ka pas raste dhe të afërmit tona kanë qenë foto dhe kanë thonë hej, na Gjanin edhe në Itali për shohëm. Sigurisht që ajo është sukses jo vetëm për mua, dhe po për gjithë ata që edhe na njohin. Po, Gjani, ty të pëlqen me dalë para kamerës, pesho se përini busqeshur vazhdimisht. Të lumë për këta. Po të regom, a ma shumë pëlqen me lu futbola me dalë para kamerës? Në gjitha. Pa njona pak ma shumë du të me të pëlqy. Cila po pëlqen ma shumë? Dyat njajt, një që mundet të një gjani, me gjiru të lu futbol, a përnë ashtë të? Agnesa, neve veç përna ikin minutat për këtë biset, unë krej që ka të doja të diskutonim një tjetër pikë shumë të rëndësishme është që po besoj, ju e keni aranzhuar asesoj kone Gjani që të mos mbes mbrapa në mësime, të mos i mungoj shoqëria e ti, por edhe familjarët, sepse në fund funit është në një fazë të zhvillimit të ti për cilën ka pa tjetër nevoj, dhe sigurisht edhe për të kuptuar dhe për të mësuar që ne kur marim një obligim duhet pa tjetër të akrymë atë, por që janë ca gjërat të cilat në këtë fazë të jetës të ti janë më të rëndësishme se çdo gjë tjetër. Po, Gjani mbetë gjitha, suksesi i tina është i ti, ndërsa këm betët prapë se prapë veç një fëmijë për neve. Për asë njerë nuk guzo me një vetën që tashun jam një yllë dhe duke mja në ashtalim
gjërat e tjera. Ky domethënë është prap se prap një nxënës shumë i mirë në shkollë, një lojtar shumë i mirë futboll, një shok shumë i mirë shoqërinë e vet ku të gjithë e dojmë. E kuptoj, e kuptoj. Gjoane, kur do me ardhë Kosovë? Po. Kur? A ke me ardhë shumë shpejt? Po, e kena pushimet këmës, po, e sot më me potën e këmës. Atër, a do me ardhë dhe në bonbon, ka shumë kamera këto. Po. Edhe më ndej, shojmë kamerat edhe folim na pak është ma shumë. Po. Tash po të mërë, po nesër kam shkollë. Atëherë kur e ke pushimin, a e bojmë kështu, kur te kryon shkollën, fillon pushimi, e merë babin, mamin edhe vllahën, edhe vinin emision. Ok, kismet. Agnesa, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë e dashur. Ju faleminderit edhe juve për ftesën, ishte kënaqësi e jonja që patëm rastin me prezantu Gjanin edhe në trojë tona shqiptare, se tek e fundit Gjani është një fëmijë shqiptar. Po. Vjen prej rënjeve shqiptare edhe knatësia ishte jona. Gjani, kur të vish në Prishtinë që Andresa ka me na ble shumë çokolata, e kena mi hungër bashkë. Po, po, anë e di ku mund në shmet ble. U kry, Gjani të tregon që Andresa ku me i ble. Faleminderit shumë Gjani, për qatime shumë për të i dashur. Faleminderit. U pafshim të mira. Mirë pafshim. Dhe kemi tani edhe blokun e dytë të marketingut për të realizuar në ta pak minuta që na kanë mbetur një tjetër bisedë me artistën Marigona Toma. Por të marrim fillimisht blokun e dytë të marketingut dhe informacionet e mesve tona. Pares.